Tashmë ka ardhur koha që të japim fund zhvillimit dhe ndërtimeve kaotike, duhet të mendojmë jo vetëm për të tashmen, por edhe për brezat që vinë. Kjo e ndan zhvillimin spontan nga i qëndrueshëm dhe në këtë drejtim planifikimi i territorit është detyra parsore që vendos piketat dhe kornizat e këtij zhvillimi në qytetin e Vlorës. Tashmë ka ardhur koha që të japim fund zhvillimit të ndërtimeve kaotike. Duhet të mendojmë jo vetëm për të tashmen, por edhe për brezat që vijnë. Kjo ndan zhvillimin spontan nga i qëndrueshëm. Dhe në këtë drejtim, planifikimi i territorit është detyra parsore që vendos pikat dhe kornizat e këtij zhvillimi. Shqipëria dhe Vlora vitit 2030 kanë nevojë për këtë vizion. Procesi i hartimit të planit të përgjithshëm vendor për Bashkim Vlorë tashmë ka hyrë në një fazë të rëndësishme. Sot, gjatë një takimi me grupet e interesit dhe përfaqësues të shoqërisë civile, diskutuan rreth gjetjeve të fazës së dytë, vizioni dhe strategjisë territoriale që u prezantuan nga ekspertët e studios projektuese. Ato do të shërbejnë si një instrument që studion territorin në mënyrë të integruar dhe gjithëpërfshirëse. Dhe po në këtë mënyrë do të përcaktojë objektivat, programet dhe projektet përkatëse për një zhvillim të qëndrueshëm të Bashkisë së Vlorës për 20 vitet e ardhshme. Gjithashtu, ky plan synon të balancojë nevojat vendore të bashkisë në harmoni me planin e përgjithshëm kombëtar dhe të orientojë ato drejt një zhvillimi të qëndrueshëm në të gjitha aspektet. Vlora, qyteti që projekton të ardhmen. Dhe projekti të ardhmes është pikërisht e lidhur me këtë që sot ju do të shikoni të prezantuar për t'i bashkërënduar në punë dhe për të prodhuar volume të mëdha studimesh që përfshin të gjithë territorin. Të gjithë territorin e Bashkisë së Madhe të Vlorës, duke filluar nga Novosela deri në Llogara. Strategjia e të ardhmes e këtij qyteti është e lidhur sigurisht dhe me strategjin e njëriut që përcaktoi këtë drejtim të zhvillimit, jo vetëm për Bashkinë e Vlorës, por për gjithë Shqipërinë, e kryeministrit të vendit dhe deputetit parë të Vlorës, zotit Edi Rama. Orientimi i tij i përqafuar nga të gjithë ne ka qenë që në këtë qytet të zhvillojmë një qytet të madh turistik që do të jetë një destinacion i mes dheut në të ardhmen. Dhe Vlora, nga Zoti, e ka të gjithën. Nga puna e njeriut, ka gjëra që mungojnë, ndonjëherë gjëra që janë tepër, ndonjëherë gjëra të bëra keq, por jam i sigur që të gjithë së bashku nuk do të bëjmë gabimet e së shkuarës.